Ngritja simbolike e flamurit kombëtar në sheshin tërbunit të qytetit nga kryebashkiaku Beqir Arifaj ka shënuar fillimin e festimeve në kuadrin e ditës së flamurit. 28 nëntori edhe në rrethin e Pukës u festuaj ndarë nga politika. Dega lokale e Partisë Demokratike në bashkëpunim me Bashkinë e Pukës dhe ato të Fusharzit, pas ekzekutimit të himnit të flamurit në sheshin qendror të qytetit, janë drejtuar varrezave të dëshmorëve për të bërë nderimet e rastit. Kreu i bashkisë, ai Partisë Demokratike, krerët e gjathtë të komunave, antarë të kryesisë së PD-s dhe forcave të tjera të koalicionit të gjathtë, në shenjë respekti kanë vendosur kurora me lule dhe janë përulur para memorialit të varrezave të dëshmorëve. Të nderuar dhe të respektuar familjarë të dëshmorëve të rrethit Pukës, është vendim dhe në respektin tonë që sot jemi këtu në festimin e ditës më të madhe të kombit, në festimin e ditës së ngritjes së flamurit, në festimin e asaj që bëri të mundur që të njihet kombi shqiptar në arenën ndërkombëtare, dhe ndaj edhe është një nga simbolet më të fuqishme, më të dashura të kombit, të çdo kombi, por për ne flamuri kuqezi. Në ndërim të flamurit, në ndërim të atyre që dhanë jetën për mbrojtjen e trojeve shqiptare, të atyre që dhanë jetën për ndërtimin e jetës që ne gëzojmë sot, unë dëshiroj t'ju falënderoj për pjesëmarrjen, por njëkohësisht edhe të shprejmë konsideratat dhe ndërimet më të mëdha për ata që dhanë jetën për çlirimin dhe për mbrojtjen e atë dheut. Edhe një herë faleminderit që jeni sot, lavdi dëshmorëve të atë dheut, të rojë Shqipëria, të rojë flamuri. Homazhet pranë heronjve të kombit që prehen në varrezat e qytetit të Pukës kanë përmbyllur nderimin në kuadër të festës së çlirimit dhe asaj të pavarësisë, për të lënë sa duket vendin të njëjtit ritual, të cilin do ta zhvillojnë nesër me 29 nëntor të majtët.